spaces. What are we living for? Abandoned places. I guess we know the score. On and on. Does anybody know what we are looking for? Another hero. Tini praktisime. A da bu tini praktisime nesse? Nuk bat ju da shenë serjeta, bat. Bat dhe të serjeta. Sa va, kështë e alëtunat allo? Allo, le të letë heni e gjahe dhe për serjeta, allo volje se pos praktis. E heni gjahe dhe heni e të lila propja, bat të gjahe. Whatever happened.